Radio Kosova. Pa Kufi. Radio Kosova, Radio Tirana, Radio Shkupi dhe Radio Mali i Zi me emisionin Pa Kufi. Përshëndetje të nderuar dëgjues të Radio Kosovës, Radio Tiranës, Radio Shkupit e të Radios Malizi. Po takohemi përsëri si çdo të enjte për të diskutuar për një temë me interes të përbashkët. Sot është e enjte 9 maj 2024, por ky emision tani do shkojë drejt për drejt në Shqipëri dhe në Maqedoninë e Veriut, ndërsa Radio Kosova do ta transmetojë të dielën në orën 20. Kemi zgjedhur të flasim në ditën e Evropës pikërisht për Evropën dhe për shqiptarët. Pra Shqiptare dhe Evropa, sa afër dhe larg jemi ne si kombe si shtete. Kjo është tema e emisionit ton. Unë Mirete Uka, kam të ftuar ish ambasadoren e Kosovës në Strasburg, zonjën Mimoza Ahmetaj. Mirë se erdhe ambasadore. Mirë se u gjeta. Faleminderit për ftesën. Ju faleminderit juve. Në studion e Radio Tiranës me kolegun tim është Plator Nesturi, analist. Jaho, dëgjohemi. Po, përshëndetje Mirvete, përshëndetje të ftuarës tuaj dhe të gjithë dëgjuesve të emisionit Pa Kufi. Siç thatë ju, në studion e Radio Tiranës është i ftuar sot Plator Nesturi, analist, ish ambasador. Presim nga çast në çast që ai të mbri në studion ton. Po, jaho, kalojmë linjën në Shkup, atje me kolegun tim Mehmedal Jusufi, është arriton Rama, algjerus në Universitetin e Shkupit. Mehmedalia, dëgjohemi. Me Shkupin, akoma nuk jemi në linjë, do të provojmë që ta marim pa tjetër, dhe më vonë ka gjysmë me këti emisioni, do të transmitojmë kronikën e përgatitur nga kolego Senat Gilaj, ai në studion e Radios Malizi, ka tëftuar Admir Nikaj, nën kryetari kuvendit të komunës Tuzit. E me që është radha e moderimit të Radio Kosovës, do të fillojmë diskutimin këtu në këtë studio edhe njëherë, i paralajmëroj dëgjuesit e Radio Kosovës se këtë, nëse po na dëgjojnë në internet, se këtë emision në valet e Radio Kosovës e dëgjojnë të dielën në orën 20, ndërkash në këtë qasi jemi drejt për drejt në Radio Tirana dhe në Radio Shkupi. Do nisim bisedën me ambasadoren këtu në studion e Radio Kosovës. Ambasadore, kemi zgjedhur 9 majin, ditën e Evropës, festa me gjas është i vetmi vend Kosova që zyrtarisht e ka në kalendarin e festave zyrtare si fest zyrtare, ndërka që vendet tjera dhe to të bëjës punojnë, por ndërkohë që ne ka një veqë jemi nën masat Evropës, është paradoksale kjo pak? Atër, faleminderit shumë Mirvete për ftesën, më lejoni t'ju uroj të gjithë qytetarët në këtë ditë të rëndësishme, pavarësisht që ne e kemi në kalendar, kjo e ka dhe një kuptim të vetin, sepse e dëshmonë edhe një herë se kosovarët me shumicë shqiptarët sa të determinuar dhe të përkushtuar janë pro integrimit euroatlantik, dhe nëse kthehemi pak në historinë e shqiptarëve, shekuj më herët, ne të gjithë e dim që edhe heroi ynë kombëtar, Skënderbeu, ka qenë ai i cili i ka përkra vlerat evropiane, do me thënë diçka e cila është e gravuar thellë në ADN-n e popullit shqiptar. Për më tepër, pastaj kemi pas edhe mbretin Zog i cili e pa të rëndësishme që alianca e shqiptarve do duhet të lidhej me shtetet dhe me popujt e Evropës, dhe për këtë arsye ai vendosi të martohej me mbretreshën Geraldine. Do me thënë, argumentet të vogla, po që tregojnë mjaftushëm për historinë e shqiptarve dhe jo rastësisht ne jemi sot këtu ku jemi. Vërtet ne e festojmë 9 majin, fatkesisht ne jemi tash e një vit nën sanksione, megjithatë ne arritëm që ta kemi liberalizimin e vizave pas një pune dhe angazhimi maksimal për vitet të tëra, dhe për ndërlidhem me titullin e misionit tuaj që thot pa kufi, ne synojmë të mos kemi kufi, synojmë të mos kemi mure, por që shqiptarët sa më shpejt që është e mundur të jenë pjesë e bashkimit evropian, sepse jemi si gjeografi, jemi si popull dhe besojmë në ato vlera. Është fatkesi edhe njëherë po e them që në këtë ditë, shqiptarët, Kosova, më saktësisht, ballafaqohet me sanksionet e bashkimit evropian, gjë e cila i është fakturuar qytetarit të Kosovës për politika të gabuara të qeverisë në Kosovë.
Unë do doja dhe uroj që këto masa ti hiqen Kosovës, ne presim që në një takim që do tjetë në mesin e qershorit, kur do të mbledhen krerët e bashkimit evropian dhe ekziston mundësia tjetër që të diskutohet në të vërtet për këto masa që neve të na hiqen. Këtë fest, këtë datë për e shënojmë po ashtu edhe një muaj para se të mbahen zgjedhjet në bashkimin evropian, gjë e cila dhe gjë të cilën ne me kureshtje dhe me vëmendje të theksuar po e përcjellim, sepse jemi shumë të vetëdijshëm që gjeopolitika dhe rrethonat në Evropë dhe në botë mjaftueshëm kanë ndryshuar dhe sigurisht që Evropa nuk është ajo e cila ishte 20 vite më herët, 25 vite më herët, por çdo ditë më tepër jemi dëshmitar të dominimit të rrymave të ekstremit të djathtë, të cilat po bëhen pengesë dhe sigurisht që nëse ne nuk dim të vëmë kontakte, të vendosim bashkëpunim dhe ura ndërlidhse me Evropën, sigurisht që rrugtimi jonë drejt BE-s do të jetë edhe më i vështirë. Nuk duhet harruar që nëse prap kthehemi në histori, ka qenë Churchill, presidenti i Mbretërisë së Bashkuar, ai i cili më njëherë pas luftës së dytë botërore u angazhua që të vendosën themelet e shteteve të bashkuara të Evropës, ashtu si që a i kishte synuar të ndërtohej dhe ishte ministri jashtëm pastaj Frances Schumann dhe tjertë të tjerë, Spinelli apo ka qenë Jean Monnet, të cilët e kishin si ide dhe si ideal krijimin e Evropës së lirë dhe Evropës së bashkuar. Evropa kaloi në dy luftra të tmerrshme, me humbje të mëdha në njerëz dhe me humbje të mëdha ekonomike dhe ishte momenti, si them, krucial në ndrimin e një kapitulli dhe fillimin e kapitullit të ri. Unisi ide për krijimin e një aliance të qelikut, komunitetit të qelikut për ndërtimin e Evropës, si projekti paqes, si projekti cili do t'i ofronte perspektiv popujve të Evropës, u krijua nga 6 shtete në vitin 1950, ka qenë 9 maj që e ka themelu Evropën për të vazhduar pastaj dhe zgjeruar dhe një ndër projektet kryesore dhe më të qëlluara, më të sukseshme të bashkimit evropian, konsiderohet zgjerimi, për çka ne synojmë të jemi shtet antar, sa më shpejt aq më mirë. Nuk duhet harruar që Evropa dhe bashkimi evropian është duke u ballafaquar me sfidat e veta, llogaritën tashmë 5 sfida të mëdha, do të thënë ka qenë Brexiti që e ka trondit bashkimin evropian, është lufta në Ukrainë e cila është në derë të them të bashkimit evropian, ishte ajo tragjedia humane apo smundja, çështja e Covidit e cila epidemia e cila e preku dhe e tronditi sërish, po e them, bashkimin evropian, ngroja globale, kriza financiare, si edhe çështja e migracionit. Do të thënë bashkimi evropian është duke u ballafaquar me kriza, është duke u ballafaquar me sfida, por alternativë e vetmja për ne si shqiptar mbetet integrimi në BE. Është fatmirësi që të gjithë popujt shqiptar në të gjitha 6 shtetet e Ballkanit perëndimor që jetojnë janë pro këtij integrimi, dhe është fatmirësi që të gjitha shtetet janë në faza të ndryshme, në stade të ndryshme drejt integrimit evropian. Edhe Kosova ka aplikuar për marrjen e statusit të shtetit kandidat dhe uroj që një gjë e tillë sa më shpejt ti jepet si mundësi. Të falinderoj shumë ambasadore, të provojmë nëse kemi në linjë Shkupin dhe a mund të vazhdojmë apo do të kalojmë te Tirana. Shkupi, a dëgjon? Dëgjoni. Me Medali? Po, unë dëgjoj mirë. Tani ju dëgjoj shumë mirë me Medali, të mund të prezantoni të ftuarin tuaj, me që u lidhëm pak me vonesë. Mirë vetë ashtu si që paralajmëruam se të ftuar kam profesorin në Universitetin Nën Tereza, ligjëruesin Ariton Rama. Përshëndetje Ariton, mirëserdhe. Përshëndetje, faleminderit shumë për ftesën. Përshëndetje Prishtina, Tirana, Podgorica, ju jam shumë mirënjohës për hapësirën.
Po, mirë vete, mund bëjmë nëse... Ju falenderoj shumë, falenderojmë profesorin dhe ju falenderojmë edhe juve me medali, gëzohemi që tani jemi të tri studiot në linjë direkte. Me medali? Po, falenderit, mirë vete. Arriton, 9 maj është dita e bashkimit evropian, ne kemi zgjedhur një temë vërtet ndjeshëm, dhe më thënë rajon janë, si të thosh, një kote gjatë pret të bëj ato reformat e domosdoshme të jetë sa më për Bashkimin Evropian. Megjithatë ka një histori shumë interesante mes shqiptarëve dhe Evropës. Ky rajon ka qenë si thua mes lindjes dhe perëndimit ku janë ngërshëtuar, ka pasur dietar jashtëzakonisht ndënj që i kemi dhënë Evropës, Ballkanit shuat djepi civilizimit e Bashkimit Evropian dhe tani si thua është një kontradikt që te dera e Bashkimit Evropian një kohë të gjatë presin shtetet ton të inkuadron. Çfarë u asocion kjo datë për e Bashkimit Evropian, si qëndrojnë shqiptarët gjithandej dhe sidomos shqiptarët e Maqedonisë, duket ai nocioni shumë i bukur sa afër sa larg. Faleminderit shumë për këtë provokacion të tezës. Ajo që unë themë që 9 maj manifeston një loj urlidhse ose sinkronizim politik bi bazën integrimit mekanik dhe politik të shqiptarëve ose tendenca mekanike të shqiptarëve për të kyçur në mentalitetin evropian. Por kjo shumë e lehtë, sidomos për etnikumin, sepse unë mendoj që shqiptarët në nivel rajonal dhe në konceptin geopolitik dhe geostrategjik kanë fillimisht një lidhje organike sesa mekanike, sepse është shumë e vështirë të bëhet fillimisht lidhje organike dhe mandej lidhje mekanike. Prandaj unë perceptimin e zë që shqiptarët fillimisht kanë një lloj lidhje organike që kupton që nga periudha mesjetës e deri në kohësisht me etapën e rilindjes apo të rilindjesve të cilët sillen një frym të mendësisë edhe politike edhe social-kulturore e evropiane në bazën prej flasim prej vitit 1908 kur u rikthye alfabeti unitar latin dhe nikosisht perceptimi i alfabeteve dhe sistemeve arsimor evropian deri tek platforma e lidhjes së Prizrenit të cilën ishin konform platformës austro-hungareze të cilën është pothuajse edhe piknisja një lloj unitetit ushtarako-politik. Mos harrojmë edhe perceptimin edhe të mbretit Zog, të cilin po ashtu edhe ambasadorja paraprake për ambasadori paraprake perceptoi që kemi një lloj tendencë çdo herë që të kemi një lloj aleance fillimisht diplomatike, politike dhe ushtarake evropiane para se të afirmohemi në platformën e kruciale të Bashkimit Evropian. Po të shohim edhe në Maqedoni, frontmenët dhe njëkohësisht ajo fronti opozitar dhe fronti pozitar tashti deri tash kanë tendenca të cilat proklamojnë çdo herë që të evropianizohet fillimisht partitë politike strukturale brenda elitave politike shqiptare dhe mandej të kemi tendenca të mentalitetit dhe mendësisë të Bashkimit Evropian brenda shtetit ton. Unë jam i tharja asaj që fillimisht të kemi mendësinë, vedijen, mentalitetin veprues të cilën ofrojnë kapitujt e Bashkimit Evropian, sepse Bashkimi Evropian nuk ka qenë vetëm bashkimi i thëngjillëve dhe çelikut, ndërsa sot kemi të bëjmë edhe me identitetin e Bashkimit Evropian, a kemi indikusin edhe etnikusin evropian, sepse nuancat ekonomike, nuancat jurisprudenciale, de jure dhe njëkohësisht de facto të Bashkimit Evropian pothuajse të gjitha shtetet fillojnë të realizojnë nga bota 2 dhe njëkohësisht nga bota 3. Mos flasim për botën e parë. Sot kriza me të cilën ne duhet të manifestojmë në këtë ditë të 9 majit është a kemi baza elementare të indit evropian. Kjo është e rëndësishme se Bashkimi Evropian i ka kaluar të gjitha tematika sa ka të bëjë me çështjet ekonomike, sa ka të bëjë me çështjet politike, të cilat kanë një lloj kornize kapitujsh, ndërsa sot është tendenca më reale se sa kemi të bëjmë me realizimin maksimal të identitetit evropian. Identiteti evropian normalisht që këtu ka të bëjë me mentalitetin se sa jemi qytetar participues politik, sa kemi realizimin dhe dashamirësinë e zhvillimit social, ekonomik dhe njëkohësisht kulturor, sa kemi konceptin multikulturalizmit, mbrenësinë e perceptimeve tona, vepruese të përditshmërisë tonë dhe njëkohësisht sa jemi bashkëpunues në nivelet indo-evropiane. Prandaj unë them që këtu gjuha jonë të cilën e kemi primare dhe njëkohësisht historiku edhe shoqëror, edhe njëkohësisht politik ndër vitesh në kronologjinë kohore, mendoj që ne asetin organik
e kemi të integruar si pjesë e Bashkimit Evropian. Vetëm na merr kjo pjesa mekanike. Është interesant fakti që Evropa është multikulturore, është fakt se si thua Evropa është anticipuese në vlerat civilizuese, është fakt se ndonjëherë kryqëzohen, për shembull në histori mbaj mend un ato 14 pikat e Hasan Prishinës, që koincidojnë me 14 pikat e Wilson për ato vlera që edhe sot i kemi, vetëvendosjen e popujve, që është karta Helsinku 1975, 46, është karta e Romës, janë disa vlera në cilat mbështetet Bashkimi Evropian, ndonë se historikisht është civilizimi euro-perëndimor, Maqedonia dhe Shqipëria, janë në NATO, NATO e mbase është edhe në Kosovë, dhe synojmë të ashtë gjitha ato kapituj që kemi hapur në Bashkimin Evropian, ato që duam të reformojmë gjyqësia, kemi mbetur si të thuash në gjysëm rrugë dhe ato apetitet janë të Ballkanit që t'inkuadron në Evropë, megjithatë sikur Evropa është stopuar në 27 shtete sa janë çka e bëjnë Bashkimi Evropian. Cilat janë ato vlera që pak a shumë ne duam mi herë të implementojmë këtu që të jemi si thuash në rrjedha me Bashkimin Evropian, sepse është një debat i hapur, shqiptarët duhet njëherë të bashkohen në Ballkan, ose sepse në Bashkimin Evropian gjithsesi synimi jonë është që atje të bashkohen gjithë shqiptarët, pavarësisht shteteve që na ndajnë, pavarësisht kufive që mbase do të jenë simbolik nesër. Retorika Bashkimit Evropian si koncept teorik është përgjigje për plasjet e qytetërimeve të Samuel Huntingtonit. Është promovuar një sistem i ri politik, të cilën thuhet që organizimi i ri edhe imensisë qytetare bazohet për plasjen e qytetërimeve. Ndërsa Bashkimi Evropian e ka një lloj metodologjie tjetër veprimit, ajo është thellësia e kulturave dhe njëkohësisht mentaliteteve popullore dhe shtetërore të njerëzve brenda Evropës. Dhe mendoj që pa parasysh kudo ndodhet ky lloj unifikim dhe bashkim i shqiptarëve në mentalitet dhe një lloj strukture politike, qoftë para ose pas integrimit të Bashkimit Evropian, e rëndësishme që Bashkimi Evropian promovon ose proklamon që shqiptarët duhet të kenë një lloj autoritetit absolut mbi bazën e asaj të cilën i ka takuar edhe nga proceset historike, edhe njëkohësisht nga ndikimi si faktor vendimarrës në nivelin njëkohësisht rajonale. Ajo që neve na tangon dhe është kritika vendimtare edhe e ripërsëritur e Bashkimit Evropian në Kosovë, mendoj se edhe në Shqipëri dhe në Maqedoni, është seriozitetit të cilën i qasemi për rëndësinë e integrimeve si fuqi dhe si një lloj kapitali politik. Ne duhet ta marrim kësë si një lloj kapitali politik, sepse këtu kemi të bëjmë me hapjen e tregjeve më të mëdha. Këtu kemi të bëjmë me promovimin e kulturave të ndryshme. Këtu kemi të bëjmë njëkohësisht me ballafaçimin e trurit të cilin ne kemi të ngritur në qofë në sistemi arsimor, qofë njëkohësisht në sistemet të ndryshme të talenteve të ndryshme të cilin ne kemi. Ne kemi promovuar që kemi talente edhe sportive, edhe kulturore, por edhe mendimtar të cilët mund të jenë faktorizues për ndryshime inovative në sferat njëkohësisht të ndryshme. Prandaj them që kjo nuk është vetëm si një lloj kapitali politik, por është edhe ka kapital shtetëror të cilën bazën e ka tek fuqia e një qytetarit individual. Pra, edhe pse mund të shihet si parim multikultural, kjo është në vete edhe mbi bazën e një lloj ideologjie politike individualiste liberale. Pra, këtu mundsohet që një person individual liberal të kyçet në një treg të madh, çfarë do lloj tregu që ne ka për të promovuar. Sa kemi zhvilluar këtë individualizëm? Absolutisht asha pak. Unë e vërej kemi një lloj raporti në Republikën e Maqedonisë Veriore, të cilat grantet e Bashkimit Evropian nuk kanë feedbackun as 23%. Pra i përniqen pothuajse deri tash nga status kandidat që ka marrë Republika Maqedonisë Veriore në 2008 deri në 2024, pothuajse kemi 663 milion grande fonde pa kthim nga blegtoria, bujësia, qasje inovative, konceptet ekonomike dhe të gjitha këto nuk janë të shfrytzuara në mënyrë as pak produktive të cilën do të kenë një lloj rezultati për zhvillime të ndryshme të sektoreve të ndryshme të cilat ne i jemi të tanguar dhe nuk jemi të përgatitur për të ballafaçuar si faktor konkurues në Bashkimin Evropian. Prandaj kjo është mendësia, kjo është defekti më i madh,
sepse Bashkimi Evropian ka vullnetin dhe njëkohësisht ka dinamikën konkurruese. Nëse ne nuk kemi një lloj mendësie dhe mentalitetin konkurruos, atëherë mund të dështojmë, kështu siç ka dështuar Bullgaria, siç po dështon njëkohësisht tashti edhe vendet baltike, të cilët edhe pse po mundohen të krijojnë një lloj transicionimi të politikës publike, janë të dështuar sepse këtu jemi mbi bazën e një mungese të hartimeve të strategjisë konkrete, afat gjatë dhe afat mesme për kapitalizimin e grandeve të Bashkimit Evropian. Mirë vete, mund të vazhdojmë ose si? Po, me Medali do të shojmë në Tiranë se ka rritur mysafiri ose do të vazhdojmë? Po, unë tani jam në studio me Platon Nesturin, analist, ish ambasador. Ndreguet, për shëndesim dhe falenderojmë shumë për prezencën, atëherë është fjala për ju. Po, unë ju dëgjoj shumë mirë. Edhe unë po ashtu. Po, ja, hollë, mirë dëgjojnë edhe shko. Okej, okay, atëherë vazhdojmë bisedën këtu në Tiranë me tëftuarin Platon Nesturi. Pra, zotë Nesturi, dita Europës 9 maj, gjithandej pati aktivitetet, deklarata, prononcime. Tema jon është për sot sa afër dhe larg jemi ne si kom dhe si shtete, ne shqiptarët, me Europën, dhe më thënë një aspirate e vjetër e shqiptarëve, po jo vetëm aspirate, thjesht politikisht, pavarësisht se politika artikulon qëllimet e individve dhe të qytetarëve të popujve, por edhe në aspektin ne si pjesë e vjetër e Europës me ato kohët e shkputjes në për ato pjesët e kollët e historisë dhe tashmë jemi në një pozicion që në afër së kur, si që thuet, si që thonë dhe si që artikulojnë politikanët ta. Po, kam përshtypjen se në qoftë se do të ishim në një realitet para 10 vjetësh, duke si kur shqiptarët në vetë vete e shikonin ëndër në një Evropë të bashkuar edhe si mundësin e bashkësisë tyre në një hapësirë të madhe europiane. Kjo më duket ka qenë pak edhe romantike, pak edhe idilike, pasi realisht shikori si diçka e ndarë edhe nga pjesa tjetër e rajonit dhe pak e përbërë kjo me faktin e shteteve. Por të jesi një realitet shqiptar mbi bazën etnike. Duke që kemi një evolucion shumë të matë të bashkësi shqiptare ku do në Balkan, pavërësisht fakti që jenë në shtetet të ndryshme, por që realisht shikohet që kemi aspektin e një, të themi, e tipareve të veçanta të etnitetit shqiptar brenda bashkisë evropiane. Po, objektivi i shteteve tona është Europa. Pa dyshim që po. Bruxelles. Por që gjithsesi përveç faktit që është shqiptar dhe që e shikon veten pikërisht aty, duke si kur po revizion dhe tiparet vetat të veçanta në bazë të realitetet në të cilat jetohet. Ndryshe mendoj është një realitet i Shqipërisë ku gjithsesi kemi një shtet që realisht e ka kaluar shekullin dhe kuptohet që ka një lloj mendësie tjetër, jo vetëm në aspektin e vazhdimësisë shtetërore dhe të krijimit, konsolidimit të qartë, ku kanë kaluar tallazet e ndryshme të realiteteve të cilat më tepër kanë qenë ndërlidhur me politikën, ndërkohë që kemi realitete tjera në Kosovë dhe në Maqedoninë e Veriut. Kjo e pikë së pari, sepse tashmë kemi Kosovë që është shteti pavarur, por që është në fillimet e veta të rrugës vetë demokracisë, me identitet të vetin të qartë në formësime sipër, po këshu edhe shtetëror, por njëkohësisht edhe me aspekte tjera. Të dallueshmërisë së tyre përsa i përket një realiteti të caktuar brenda bashkisë shqiptare flasim, no? Po. Dhe ndërkohë në Maqedoninë e Veriut, pas troshitjeve të shumta që ka pësuar edhe në aspektet e ballafaqimeve etnike që kanë ndodhur në Maqedoninë e Veriut, këto lloj realitete tjera kanë formuar një tjetër tip identitar të shqiptarit. Dhe në këtë aspekt ajo ndryshëm nga janë i njëti të tjerë, por janë i formësuar në realitetet ndryshme. Dhe ky është që bën mendoj unë i jep më kolorit. Po ti vjen në Maqedoni, duhet ta kaloj. Patjetër, edhe ky është një. Duhet një koment edhe për
përzjedhjet që ishin ndje, mbajtë ndje. No. Faktikisht kemi të bëjmë me një shtet i cili për mua në një farë mënyre duhet të kaloj pa djetë këto vërbulët e veda. Vërbulët cilët i e gjithmonë janë në koherencë me atë rrugëtimin e qertë dhe të sigurt. Po, i të mëjë disa sfida, ndryshimin e emrit. Kemi, po flasim për zjedit, pra, për zjedit e fondit, gjithësi mund kemi realitetet tila cilat, përvesish faktit të fitoreve politike, por që nuk se ndë njerë mund vëndë ndryshim dhe garancit për një rrugëtim të qetë dhe pa problematika të dukshme me atë që quhet botë kuptimi evropian i një bashkësie të përbashkët. Pra, kemi drejtësi të cilat realisht duhet i shohim me zhvillim. Edhe Malin e Zi e duan edhe Malizi padyshim. Edhe Malizi është çka kemi të bëjmë realitetin ku faktori shqiptar po determinon shumë gjithmonë më tepër që është një faktor i cili jo vetëm është shtetë formus, por një kontribus shumë i madhë në demokracitë e brëndshme të këtyre vëndeve. Dhe kjo është një element i cili shtuar për te ase që quen për pare të balafaqim bi etnitetet e ndryshme dhe bi forcen dhe apo luftën për të mbrojtë këto lloj identitetit veçantë. Në këto kuadër mendoj që realiteti shqiptar në këto dy shtete, pra si në Maqedoninë e Veriut, ose edhe në Malizi, ka vërtet në përmjet balafaqimit identitar, në përmjet kontributit, në përmjet edhe të themi intuitës për të adaptuar me ardhëmërinë dhe me botëkuptimin në Europian përgjithësi, besoj si ka ndonë vlerat veçanta dhe ka bënë më të përgjeshëm dhe më kualitativ kontributin e këtyre për këto shtete. Kemi pikërisht pra këtë gjëra. Zotë Nesturi, kemi edhe njërin në Shqipëri. Sot, kryeministri i vendit e përshëndeti në ditën e Evropës dhe u shpre se Shqipërinë më afër se kurrë ëndrrës vjetër shqiptare për integrimin në BE e gjen kjo ditë, pra dita e Evropës. Pra, kjo është aspektin, faktikisht në gjitha realitetet mundshme ku është faktori shqiptar dhe që diskutohet edhe në gjitha tërëzë dhe bashkimin evropian në EMGR, shikohet që faktori shqiptar jo vetëm që është ndihmës dhe përkrahës i një Evropë të bashkuar, por një kohësisht dhe një kontributor shumë i madh ndaj për temi për të imunizuar dhe influencat e ndryshme të huaj që mund të dëshirojnë realitetet tjera apo prishjen e kësaj atmosferë të gjithë përfshirjes të kontinentit vjetër. A kemi çështje të hapura, siç ishte një kontest që siç duket kaloi me grekët? Jo, unë mendoj se këto janë probleme të zhvillimit. Kemi të bëjmë pikërisht realitetet e reja ku faktikisht duhet mësohen edhe vendet të ndryshme europiane, aq më tepër ato rajonale që në kohë ndryshme kanë pasur edhe një peshë shumë të madhe specifike në zhvillime me rajon, që të njohin edhe të ndjehen më të qartë me rolet e reja, sidomos Shqipërisë në faktin konkret, për një realitet i cili tashmë Shqipëria nuk është më ai vendi varfër dhe që me cilin mund të operohet si pas vullnetëve të ndryshme, por që duhet konsideruar si partner dhe që vetë duhet parë si tillë, duhet të respektuar si tillë. Do transmetojmë tani kronikën e përgatitur nga kolegu Senad Gila në studion e Radio Mali të Zi. Të ndëruar miqë dhe dëgjues të emisionit të Pakufim, mirë dita dhe mirë se takohemi. Në fillim gëzuar ditën e Evropës dhe mirë që sot zgjedhëm këtë temë, pra integrimet e shqiptarëve në shoqërinë evropiane. Unë siç edhe keni paralajmëruar, kam në studio në kryetarin e kuvendit të komunës së Tuzit, veprimtarin shqiptar në Martezi, zotri Admir Nikaj, të cilin e përshëndesim dhe e falenderojmë që pranoi ftesën. Përshëndetje edhe për ju Senat. Faleminderit për ftesë dhe përshëndes edhe kolegët tuaj në Tiranë, Prishtinë dhe Shkup. Dhe të gjithë dëgjuesit tuaj të emisionit pa kufi. Sot është 9 maj, dita e Evropës dhe ne festojmë atë, por ende nuk e dim se kur do të festojmë në të. Po, pasi që sot shënohet dita e Evropës, shfrytëzoj rastin të uroj këtë datë për të gjithë evropianët, e njëkohësisht edhe shqiptareve si dashamir dhe miq më të madhenj të Bashkimit Evropian.
por njëkohësisht edhe kontribuesit e civilizimit evropian dhe shekuj. Për temën në fjalë, për të cilën jam i ftuar, unë ndoshta dhe nuk jam ekspert, por di të them se ne shqiptarët, kudo që ndodhemi, jemi ata që e duan shumë Perëndimin, Bashkimin Evropian dhe e kemi merita historike që të jemi sa më parë aty, pjesë e kësaj bashkësie të madhe. Edhe pse të ndahem në disa shtete si në Maltëzi, shqiptare e Kosovës, ata të Macedonisë së Veriut dhe Luginës së Preshevës, të cilët pa vullnet jemi ku jemi. Fisinë tanë nuk e duan as shumë Evropën dhe ne në këtë kontekst mundemi lirisht të themi se jemi dëm kolateral i mos integrimit të deritashëm të vendeve që ceka. Kurse përsa i përket Shqipërisë si vend, kjo është pasojë e integrimit të Ballkanit Perëndimor në tërësi, kështu që edhe ata duhet të presin. Sigurisht se duhet plotësuar disa kushte. Mi po mua me duket se aktualisht të gjithë këto vende i plotësojnë shumë më mirë kushtet e Bashkimit Evropian se sa disa vendes që janë pjesë, por janë shumë mbrapa, siç janë Bullgaria dhe Rumania, por ndoshta edhe ndonjë vend tjetër. Në kohë të fundit flitet për shpejtimin e këtij procesi. Edhe pse kemi pritur shumë që ta përshpejtësojnë dhe më parë, por ndoshta kësaj rradh duhet shfrytëzuar rastin dhe me kujdes të qasemi kësaj çështje të merremi me seriozitet. Edhe pasi që jemi edhe një pjesë e qeverisë aktuale, të shtrim sa do që të mundemi që sa më parë të hyjmë në Evropë. Po ashtu, në kohët e fundit me duket se edhe ata janë të interesuar të përfshihen tani, sepse ekziston rreziku i Rusisë. Respektivisht ndikimi i Rus në këto vende, pasi që shumica e tyre janë shtete ortodokse ku Kisha dhe Rusia mund të ndikojnë mjaft që të na destabilizojnë dhe të hyjnë me politika brenda këtyre vendeve. Këtu ndoshta për pozitive mund të veçoj Malin e Zi, i cili është lider në këto procese, sepse edhe jemi pjesë e NATO-s dhe ndoshta, por prapë ndoshta e ka pak më vështirësi të na kërcnojnë nga jashtë Rusia dhe Serbia. Por sipas të gjitha gjasave, ata do të tentojnë që me faktorizimin e levizeve pro-ruse dhe pro-serbe në Malë të Zi pengojnë proceset që janë arritur deri tani. Kjo qeveria aktuale, ku bëjnë pjesë dhe shqiptarët, po sillet edhe ashtu edhe kështu. Qeveria aktuale e Malë të Zi në shikim të parë është pro-evropiane, nuk ka dyshim. Mirë po këtu duhet të kemi kujdes, sepse pjesë, por jo e drejt për djetë e kësaj shumicës qeverisese janë disa forca pro-serbe dhe pro-ruse, se cilat në çdo mënyrë duhet të pengojnë procesin e integrimit të Malit të Zi në Evropë. Kjo shihet qartë me disa levizje në kohë të fundit të zyrtarëve. Ajo që mua me ka shtyrë të them kështu, është se dy deputetë të Malit të Zi në rastin e parë që i vëlla votuan kundër principeve dhe parimeve evropiane, siç ishte i rasti me votimin për Kosovën në Këshillin e Evropës. Dhe së fundit në zhurmë e madhe që po bëhet tek ne për votimin përsëri për Kosovën dhe rezolutën e Srebrenicës, të cilat sipas këtyre lëvizjeve prolindore nuk duhet votuar sepse shkojnë drejt për drejt në dëm të Serbisë. Këto në të vërtet janë çështje delikate dhe më shumë politike. Ndërsa për sa i përket kushteve, respektivisht kapitove të bisedimit për integrim në këtë drejtim politika malazeze, është duke shkuar në drejtim të mirë. E këtë e ka thënë edhe zyrtarët më të lartë të Bashkimit Evropian. Kryeministri aktual i Malit të Zi, Milloj Kospajis, në takimin e fundit në Bruxelles mori mbështetjen të dukshme, ku zyrtarët evropian përshëndetën progresin e arritur në Malit të Zi në vetëm 3 muajt e qeverisjes së tij. Mirë po siç thash, analistët e opozita vlerësojnë se përkundër përpjekjeve të qeverisë ka synime nga partitë pro-serbe dhe pro-ruse që të ndalojnë Malin e Zi në rrugën integruese, Mali i Zi cilësohet si lider në Ballkanin Perëndimor sa i përket procesit të antarësimit në Bashkimin Evropian. Edhe pse me duket mua, në kohë të fundit mbështetja e Bruxellit më shumë është rrjalloj e situatës në Ukrainë dhe situatës aktuale geopolitike në rajon. Megjithatë, shpresoj se nuk do të kalojmë gjatë dhe do të rikonstruohet qeveria aktuale dhe kjo do të shkojë në favor të integrimeve. Faleminderit zotrin Nikaj për mendimin tuaj. Faleminderit dhe ju përftesën që të jemi pjesë e këtij emisioni. Dua dhe një herë të ju përshëndes të gjithë juve, kolegët tuaj në Tiranë, Prishtinë e Shkup, mysafir dhe të gjithë dëgjues tuaj kudo që ndodhen dhe urime dita e Evropës. Dëgjues të nderuar, ishte kjo kronika e përgatitur nga Radio e Maltezin, nga Podgorica për Pakufi, Senat Gilaj. Të falemderi shumë Senat Gila dhe të falemderi shumë mysafiri i ftuar në studion e Radios Malizi.
realizuar në Podgorisë. Do të vazhdojmë bisedën këtu me ambasadoren Mimoza Ahmetaj. Ambasadore, folet edhe për zgjedhjet që po afrohen në Parlamentin Evropian dhe rëndësinë e këtyre zgjedhjeve, prioritetet që i kishte Parlamenti Evropian për shkak të zhvillimeve në botë nuk arriti t'i kryej me sukses, sidomos ato të nxjemis grohis globale ku të gjelbërtit kanë fituar shumë vende në parlament duke u thirrur në ato iniciativa që do duhet të merreshin, sepse dihet që në Evropë ka shumë herë protesta për këtë çështje, por shkaku i pandemisë dhe më vonë i luftës në Ukrainë nuk arritën të ishin prioritetet kryesore të BE-s. Tani të kthehemi pak te rasti i Kosovës, sepse me këto zgjedhje në Parlamentin Evropian ka rrezik të ndryshojë edhe politika e BE-s ndaj vendeve të Ballkanit, edhe sa i përket zgjerimit, duke pasur parasysh edhe sfidat me të cilat po përballet edhe vetë Bashkimi Evropian. Absolutisht po, dhe kjo ka qenë problemi kryesor dhe brenga kryesore me të cilën ne jemi në vazhdimësi duke u ballafaquar dhe kemi bërë apel të vazhdueshëm që një momentum i caktuar historik që krijohet në rrethanat të caktuara për një shtet, me domos do të duhet shfrytzuar dhe rrethanat e tilla druaj se çdo ditë më tepër janë duke ndryshuar. Ne kemi një tendencë të rrymave të ekstremit të djathtë dhe ekstremit të majtë që janë duke dominuar në Evropë. Ne kemi një tendencë të Rusisë që t'i blej europarlamentarët kohë më parë apo Kinës dhe shteteve të tjera, do me thënë, është një tendencë që të ndrohet të rendi global nga ajo Evropa, e cila ka qenë boshti shtylla kryesore si Bashkimi Evropian i një demokracie liberale, rënimi komplet këtyre vlerave dhe sjellja në pushtet e fuqive autoritare, si që është Putini dhe të tjerët. Kohë më parë, për shembull, në Bruxelles u arestua një nga ndimësit asistentët e një europarlamentari të partisë së ekstremit të djathtë AfD në Gjermani, i cili ishte paguar dhe rekrutuar nga shërbimet sekrete kineze. Do me thënë, ka fonde, ka nisma të ndryshme të cilat i paguan edhe qeveria ruse e Putinit saktësisht për t'i blerë europarlamentarët e caktuar dhe në këtë formë, do me thënë, tentativa është që nga brenda të rënohet. Ne jemi dëshmitar të kohës kur Brexit është ideatori i Brexit. Farage është paguar nga fondet e Bashkimit Evropian, e kemi Marie Le Pen sot në Francë dhe në secilin shtet veç e veç jemi të vedishëm dhe jemi dëshmitar të rrethanave dhe blerjes së politikanëve të caktuar pikrisht për ta ndryshuar këtë trend global. Unë druaj që rezultati i zgjedhjeve të qershorit për Parlamentin Evropian nuk do ta sjellë rezultatin të cilin ne do të dëshironim ta shihnim dhe të jetonim me atë realitet, por komplet do të ballafaqohemi me rrethana tjera. Edhe ashtu, Evropa, në të vërtetë, çështja e zgjerimit është tani në një formë tjetër, është një strategji tjetër e zgjerimit, e cila nuk ka qenë ajo që ishte dikur, por që procesi tani i antarësimit të një shteti në BE do të kalon në për disa stade, në për disa fazat të ndryshme, apo në për disa shpejtësi të ndryshme, dhe jemi dëshmitar të kohës kur vetë presidenti Frances Macron ka thënë që ne jemi të interesuar që më tepër ta thellojmë çështjen e BE-s se sa ta zgjerojmë. Pra, ka edhe brenda vetë shteteve të BE-s, të cilat tashmë janë antare, shumë nga ato të ardhura nga Evropa Qendrore apo nga Evropa Qendrore, të cilat nuk kanë arrit komplet të inkorporohen brenda Bashkimit Evropian. Prandaj, presidenti Macron bën në vazhdimësi apel që të bën reforma të ndryshme, të cilat do ta mundësonin shkrirjen apo them të jetë pak më homogjene në vendime dhe qëndrime Bashkimi Evropian. E kemi pa dhe jemi dëshmitar po ashtu të kohës që shumë nga vendimet, sankcione që Bashkimi Evropian ka tentuar t'i marë në raport me Hungarinë, si shteti cili i është kundërvën në vazhdimësi sankcioneve ndaj Rusisë, janë bllokuar pikrisht nga Hungaria dhe nga qeveria e presidentit Orban. Një gjë e tillë e ka sjellë Bashkimin Evropian edhe deri te kërkesa që të ndrohet mënyra e votimit për çështje të caktuara, siç bie fjala antarësimi apo vendime të rëndësishme brenda BE-s, kërkohet konsensus dhe tani kërkohet që vendimet të merren me shumicë të kualifikuar, pra të mos ketë asnjë shtet të drejtën e vetos dhe të blokohen vendimet e saktuara.
Në raport me neve dhe njëherë po e them, unë druaj që ne nuk do ta kemi konforin, po e them konforin të cilin e kishim deri tani, vetë fakti që edhe në rajon zgjedhjet në Maqedoni, zgjedhjet në Maltëzi, zgjedhjet në Serbi tregojnë që ka parti, kanë fituar, absolutisht ka parti të cilat janë pro-ruse, të cilat janë në vazhdimësi duke u rritë dhe ky është sinjali tregus se ku gjendet Ballkani, elenë më për Evropën. Aktualisht duke se Shqipëria është në gjendjen më të mirë, ishte dhe Maqedonia, por pas fitores së VMRO-s gjërat mund të ndryshojnë edhe atje. Dhe një çështje tjetër, ambasadore Desha, ta diskutoj me ju. Ishim shumë optimist që do të kalojmë në agjendën e Këshillit të Evropës për të antarësuar, për të bërë antar, por çështja e Kosovës nuk u futë në agjendë dhe pse e kaloi atë stadin e parë. Si e lërsoni këto, pse ndodhi apo çfarë? Atëherë do doja të them që shpresa vdes e fundit dhe jam dua të besoj dhe dua të uroj që mbledhja e 14 majit, kur do të mbledhen edhe njëherë, do të mbledhet Komiteti i Ministrave në Strasburg, do ta ketë mundësinë ta rishikoj edhe njëherë agjendën dhe ta inkorporoj çështjen e Kosovës, antarësimit final atje. Është fatkeqësi të them që ne nuk arritëm që ta përfundojmë tërsisht këtë rrugtimin e antarësimit tonë, i cili ka nisë 2 vjet më herët, por për shkak të çështjeve, për shkak të çështjeve të hapur apo mos marrveshjeve në mes të kryeministrit dhe krerëve të shteteve evropiane, Kosova u hoq nga agjenda. Në të vërtetë, Kosova ka marrë zotime me letrën e dërguar nga tre krerë të shtetit, para kalimit në asamblej parlamentare. Në të vërtetë ne jemi zotuar që do të ndërmarim veprime konkrete sa i përket çështjes së statutit të asociacionit, një gjë e tillë nuk është bërë, dhe zotimet të cilat i kemi dërguar kanë mbetë vetëm në letër. Në të vërtetë, ky është një pozicion i Kosovës humbës në të gjitha anët, sepse zotimet e marra në letër të shkruara e zezë në të barë dhe të firmosura nga krerët e shtetit në asnjë moment nuk do të zhbëhen, nuk do të hiqen. Por ato do t'i mbesin kushtë të qeveri të ashme. Absolutisht, kushtë të qëtje qeveri e ashme, apo qeveri kjo e tanishmja, kushtë të qëtje dhe në qëfar do procesi që Kosova do t'kalon nga ta një tutje, drejt antarësimit, kjo do t'jetë letra e cila e para do t'na vjetë në tavolin. Ndërko që ne kishim një kryeministër i cili në vazhdimësi ishte ankuar dhe kishte si tem kritikuar pafundësisht çështjen e 24 hektarëve të manastirit të Deçanit, por që e gëlltitëm. Ndërkohë që çështjen e statutit konkret që ishte, absolutisht çështjen e statutit sakt, çështjen e statutit të cilit të asociacionit të cilin e kishte lavduar si diçka shumë të mirë, si diçka që ishte shumë më e mirë se marrveshjet e viteve 2013 dhe 2015, e mrim në një stad në të cilin nuk u procedua më tutje. Me të vërtet një kohë hipokrizie dhe veprime hipokrite të kësaj qeverie, është fatkeqësi që në këto gati 4 vjet të mandatit të kësaj qeverie, Kosova është plakos nën sankcione të Bashkimit Evropian, e izoluar, e sankcionuar dhe e pezulluar nga të gjitha proceset. Qeveria ka bërë megjithatë një hap tutje në këtë drejtim, është marrë vendimi që patent shoferët për popullatën serbe në komunat me shumicë serbe që është lëshuar nga institucione paralele nga ato serbe të tunihen pa asnjë kusht. Por megjithas asociacioni ishte kushti kryesor dhe me që kjo nuk u arrit atëherë. Kosova ka nevoj për marveshje finale me Serbinë. Kosova nuk ka nevoj të nxjerë fije nga tërsia e kompleksitetit të cilën ne e kemi me Serbinë. Kjo është rëndësishme. Marveshja me Serbinë do t'i zgjidhte të gjitha problemet. Çdo gjë tjetër është ikje nga realiteti, ikje nga e vërteta dhe ikje nga përgjegjësia me të cilën ky kryeministër ka ardhur në pushtet. Ky ka ardhur me votën e qytetarëve për të sjellë vendime të mëdha dhe zgjedhje të problemeve. Ta mbyllim ambasadorin sepse duhet të japim kohë edhe Tiranës dhe Shkupit edhe për një paraqitje tjetër. Ja, unë na dëgjon. Po dëgjojmë, po më vjen keq ta konstatoj se nga edhe një studio të nuk e di se nga kush ka interferenca përveç
kohës kur po flisni ju mirë vete me të ftuarën. Atëherë, vazhdojmë bisedën këtu në Tiranë me Platorin e Ftuarin. Plator, kam një pyetje që e dua përgjigjen kështu si ambasador që ke qenë vetë në Spanjë deri në vitin 2020. Sa është Europa vetë ajo e përgatitur për të na mirëpritur në gjirin e vetë në vendeve tonë, ne që aspirojmë, që ju bëjmë atë tarë mundemi për të cuar ato kushtet, ato 35 kapitujt, sa i kemi ne. Por nuk janë vetëm vëndet cilat aspirojnë, cilat luen me shpejtësit ndryshme për të afrojnë me Evropë. Dhe Evropa vetë ndryshon shpejtësit në saj për të afruar, për të hapër krahata, apo për të vënd bloqe, apo pengesa për të hyrë të vëndet në Evropë. Kjo është në bazë dhe të realiteteve e politike, ekonomike, sociale në cilat ndodhet vëndet, sidomos vëndet më influente të bashkimit Europian, cilat edhe shpesher dhe imponojnë, por dhe vëndet tjere, për dishim, cilat normale që në bast të edhe qëndrimeve apo pozicioneve tyre lidhë me të vëndet janë në një farë mënyre dhe reflektiva, po pasyur edhe realitetet brëndshme. Ka momente në cilat kemi një fobi më të madhe për të pranuar antarësime të reja, prurje të reja, kontribute të reja, por si kemi dhe në momente të cilat realisht kemi edhe konjunktura, proces për fshirës më të madhe. Ja ishte prezidenti kinez në Beogradë. Po, kjo është një aspekt, por mendoj që shpesheria realitetet të bia pak e përgdhelur për të afruar në Europë, nga nga tjetër qindra marveshje ekonomike me Kinën. Së është gjë keqe, po... Pa dyshim, shiko, një si cili ka rukëtim në vetë, pa dyshim që kemi të bëmë me këtë aspekt. Por e të më këtë gjë, sepse përvërësit sërë, po shumë, shiko, në realitet në sotëm, që ose kemi të temi që kemi një mbimbi vendosi apo një zmadim më të madh për peshë specifike të zdjatës në bashkimin Evropian dhe vendet ndryshme, kjo mund të sillte një realitet të ri që mund të kishte një, sepse ato ka qenë gjithmonë më skeptik. Orientime të reja, ata kanë qenë gjithmonë më skeptik dhe më konservator. Dhe kjo mund të ishte një periudhë e cila do të sillte pikërisht atë që quhet bllokim apo fështyrje në kohë. Por janë përveç fakteve të realitetet politike, janë dhe realitetet tjera. Lufta që vëndodhë edhe në Ukrajinë, por dhe realitetet tjera geopolitike e edhe më njërë, kërkoj që një loj dinamizmë më të matë të bashkimit Europian, jo është tje si një bashkësi vëndës përkëdhelura me njëra tjetërën, por që të ketë marit dhe përgjithsi më të mëdha. Përgjithsi e cila do të përfshirë dhe aspektet territoriale, ku nuk është vetëm, ku territori nuk është vetëm administrim i tregjeve, pra për të parë, për shumë, Balkani përëndimor si pjesë të një tregu të caturë ekonomik, por një ndikim politik dhe një kosisht dhe një vëmëndi më e madhe dhe kontributi ri në bashkimin Europian për të përbaluar të realitetet të rejë. Du t'jen me lasike dhe politikat të vendeve tona? Dhe, për të shumë, ndryshojnë politikat të BE-s, du të ndryshojnë të përshtaten edhe politikat të avancojnë dhe politikat të vendeve tona? Pa tjede, vëndet e Balkanit përëndimor janë mësuar dhe janë temi janë përta ato më efikase. Duke përgjigju kësa lëjë fërgjamonike që ndodhë në interesat e bashkësisë europiane. Dhe kështu që edhe në këtë kuadër, kanë ditur edhe të shfaqen, të përshfaqen, por dhe të adaptohen pikërisht në basë dhe të atyre konjunkturave të kohës. Mendoj që e pavërësisë mund kemi në zgjedhjet europarlamentare që janë tani, mund të parashikojnë ndryshimet më dha të raporteve të forcëve, ku mund kemi të djathën e cilat ketë një peshë më të madhe. Specifike më të madhe. Por që pavarësisht se ai duke marrë... Do të mund të ketë edhe ndryshime... I mendoj që... Dhe orientimesh të politikave të BE-s. Po, mund të ketë ndryshime kajës politikave të brëndshme të BE-s, për jo atyre që mund të jenë politikave të jashme... Në mardonje me shtete bashkëpunorare...
vështirë. Por dhe me rolin që duhet këtë bëje në përballimin e konflikteve dhe situatave për cilësive që cilat ndikojnë dhe mbi globin, pra mbi gjithë. Kështu që në këtë kuadër mund të kemi një element i cili mund të jetë i shtuar për sa i përket shpejtësisë me të cilat vendet e Ballkanit Perëndimor mund të përfitojnë nga kjo situatë për të ecur më përpara në rrugtimin e tyre të antarësimit në Bashkimin Evropian. Faleminderit shumë Platon Asturi për kontributin e Pakufi sot, shumë faleminderit. Faleminderit. Po koleg, nuk e di apo dëgjohemi koleg? Po ja. Po ja, po dëgjohemi. Kalojmë fjalën në minutat e fundit edhe në Shkup me medalje. Po, mirë vete, faleminderit, arriton mbetëm të sfidat e Bashkim Evropian në zjedhjet janë atje, por kaluam edhe në një sfid zjedhjet që patëm, ka shumë njerëz dhe më thonë që këtë rrugëtimin euro-atlantik tonin tani e shohin me skepticizëm, për faktin që në presin ndryshimet kushtetuese edhe si tush disa probleme që duhet i kalojmë brenda Maqedonisë për të integruar në Bashkimin Evropian. Jemi në një periudhë që ndoshta është delikate sepse bota është në një cikël zhvillor. Do të thonë kemi Shtetet e Bashkuara të Amerikës që janë në prag të ciklit zhvillor, kemi një Kosi Bashkimin Evropian po ashtu dhe vendet rajonale vetëm se disa kanë filluar, disa kanë mbaruar ciklet zhvillore. Ndërsa Republika e Maqedonisë Veriore po ashtu retorika kryesore nuk un tham madje demagogjia kryesore e partive politike përveç asaj të djathtës ekstreme vëmorode PMN kanë shprehë tendencën edhe orientimet të cilat veprimtaria politike e tyre duhet të jetë me primatin e integrimeve të Bashkimit Evropian dhe njëkohësisht në proceset euroatlantike. Por unë mendoj që kjo arritje do ishte ideale dhe e perceptuar nëse kemi dy konjunkturat aprovuara. E para është koncept ideologjik. Ne kemi problematik reale për definimet ideologjike politike të cilat kanë orientim ose të majtë ose të djathtë të cilat mande e shpjegojnë edhe qasën e tyre në integrimin e Bashkimit Evropian dhe e dyta leadershipi. Ne kemi një problematik reale se kush është lideri i opozitës, kush është lideri i opozitës, kush përfaqëson realisht fuqinë elektorale shqiptare, të cilën mandej mund ta perceptojnë si një lloj kuadri, edhe si një lloj kuadri të cilën mund të veprohet me një hartim ose një lloj strategjie mbi proceset integruese në Bashkimin Evropian. Jemi ndoshta vendi i parë në rajon të cilin kemi kapur etapat do thotë të Bashkimit Evropian pas në shkrimit të asosion stabilizimit dhe në tashtë jemi vendi fundit cilin kemi ngecur në proceset integruese, për në pras mbas Kroacis, mbas njëkosisht Slovenis, Shqipria dhe Malizi po ashtu kanë filluar njëkosisht të bëjnë hapa gjigan në këtë aspekt dhe sa Republika Maqedonisë Veriore me kapricët edhe kalkulimet të tyre politike kanë të reguar edhe njëherë që nuk e kanë prioritet këtë pjesë, fatkesisht them kështu, edhe këtu duhet themi që dështu fakti atë të cilët e kanë pengesa më të madhe janë shqiptarë, sepse elektorati, fuqia elektorale maqedonase vetëm se e nxjerrin në panë një forcë dominante ekstremiste ultranacionaliste, që ka sot më vetëm po i përgëzon 58 deputet që janë pothuajse shumica e parlamentit, afër 50%. Dhe njëkohësisht është Levica se majta, cilë po ashtu ai kanë premtuar që nëse kanë fuqi politike ato do të çfuzizojnë çdo vendim që ka të bëjë me integrimin në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Pian, që nuk kuptua marveshje pres 50 orit shkojnë në huq po ashtu dhe kjo pas sakrificës të popullit dhe elitës politike shqiptare për ndryshimin e emrit Republikën e Maqedonisë Veriore që pritëm pothuajse 15 vite, mendoj që nuk është reale të presim edhe pothuajse edhe 4 vite të largohemi nga proceset integruese. Mendoj që duhet një lloj pikurie, duhet një lloj participimi dhe angazhimi edhe intelektual, edhe elitar, por edhe politik që këtë orientim shtetëror të orientojmë drejt proceseve integruese. Në koha nuk në prendën shumë, ti si kur anticipove temën e ardhshme zgjedhjet në Maqedoni, u futëm tani në hyrje të asaj teme. Megjithatë, është temë e gjerë, domethënë për Bashkimin Evropian ende nuk Maqedonia nuk ka bërë ndonjë hap decisiv, kemi mbetur në status quo për faktin që ndryshimet kushtetuese kërkojnë 2/3 e votave në Parlamentin Evropian dhe nuk i ka as opozita, as pozita dhe duhet një kompromis sepse
sekularizim, si thuash, mund sjell të lashe në një shtet multikulturor. Ne kemi, nuk është larg mbase 2001-shit, nuk është larg as shumë teoricientë paralajmërojnë që lufta e tretë tashmë ka nisur, sepse Ukrainën e ndihmon NATO-ja dhe shtetet europerëndimore, Rusinë ndihmojnë me ato të famshme dron, Kina, Irani dhe shihet në teren, dhe ne kemi frikë që një luftë e ngjashme mos jetë në Ballkan, dhe në qoftë se lufta që e lam 2001-shit nisi prej Kosove, tani kam frikë se mos nisi nga Maqedonia dhe të përlaj Kosovën dhe gjithë rajonin. Faleminderit që faleminderit lutem. Mirëvet. Atëherë, të nderuar dëgjues, kaq kishim të rezervuar për këtë emision. Ka kaluar një orë dhe kemi diskutuar bashkë për temën shqiptarët dhe Evropa, sa afër e larg jemi si kombe si shtete ne shqiptarët, në linjën tonë të përbashkët Radio Kosova, Radio Tirana, Radio Shkupi e Radio Malizi. Këtu në studion e Radio Kosovës unë kisha të ftuar ambasadoren e Kosovës në Strasburg, ish ambasadoren zonjën Mimoza Ahmetaj. Faleminderit shumë edhe një herë. Në studion e Radio Tiranës bashkë me kolegun tim Jaumar Xheka ishte Platon Nesturi, analist. Ju falemderit shumë, zotin Nesturi, falemderit Jaho. Po, përshëndetje nga Tirana. Në studion e Radio Shkupit, Ariton Rama, ligjërues në Universitetin e Shkupit, ju falemderit shumë, profesor Rama, dhe ju e kolegë inderuar. Falemderit, nderim e Prishtina. Falemderit juve. Gjithashtu, dhe në studion e Radios Malizi, Admir Nikaj, në nënkryetari i kuvendit të komunës së Tuzit, bashkë me kolegun ton, Senat Gila. Ju falemderit shumë të ftuarit tan, falemderit shumë kolegë, dhe ju falemderit edhe juve dëgjues të Radio Kosovës, Radio Tiranës, Radio Shkupit e Radio Malizi. Do dëgjohemi me një temë tjetër pas një jave. Miru dëgjofshim.